Ish-drejtori i Drejtorisë për Siguri dhe Kundër Zbulim, Sasho Mjallkov, arriti në Prokurorinë Speciale Publike ku duhet të deklarohet për rastin Talir, gjithsesi për finansimin e paligjshëm të partisë. Para se të futet në mjediset e PSP-s, në pyetje nga gazetarët nëse është e vërtetë se kanë bërë larje parash, ai tha shkurt se më vonë ndoshta do të jepë deklaratë, por nuk dha përgjigje në pyetjen e parashtruar. Policia britanike para parlamentit ka arrestuar një person i cili ka qenë i armatosur me thik, njoftojnë mediat botërore. Një mashkull në moshë rreth 30 vjeç është arrestuar dhe i dyshuar për posedim të një armë me thik. Nuk ka informacion për persona të lënduar, thuhet në kumtesën e policisë. Policët e armatosur po patrullojnë nëpër rrugët në afërsi të objektit të parlamentit, dyert e të cilit janë të mbyllura. Këtë mëngjes filloi shuarja e zjarrit në deponinë e egër në Strug, që tashmë disa ditë është në flak. Që mbrëm vonë i gjithë mekanizmi në rajonin e Strugës ndodhet në terren për ta shuar zjarrin që po ndot ajrin. Sot po pastrohen të rruga deri te zjarri, pas shuarjes të secilit deponia do të duhet të mbulohet me dhe rër. Struganët tashmë disa ditë po protestojnë dhe kërkojnë nga autoritetet që të shuhet zjarri. Deponia ndodhet në vetëm 500 metra larg qytetit.